Zëdhënësi e Komisionit Evropian Maja Kociançiç ka thënë se është rëndësishme që dialogu Kosovë-Serbi të intensifikohet. Kociançiç ka theksuar se në takimin e nesër do të diskutohet progresi i arritur mbi marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve, por edhe do të intensifikohet puna për marrëveshjen gjithëpërfshirëse. Ajo ka konfirmuar se mëngjesin e ditës së nesërme me ndërmjetësim të përfaqësuesës së lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini, do të takohen homologët Thaçi dhe Vučić.